Të gjithë mbase ju që jeni të rritur, ju ka marr malli të ktheheni pas në kohë për të kaluar momentet më të bukura që mund të keni kaluar në fëmijërinë tuaj, siç kanë qenë lodrat modeste që në atë kohë ka patur, gjërat të cilat mbase do të kishit dashur të riktheni të bënit edhe një herë. E po, Luis Eli dhe Kiara Tito sapo e kanë bërë këtë gjë. Pamjet që na mbushin shpirtin. Kiara dhe Luizi rikthehen në fëmijërinë e tyre duke luajtur me top futboll dhe kjo tashmë ka gëzuar të gjithë ata që mendojnë se mbase fëmijëria në shpirtin e çdo personi nuk është më. E keni shumë gabim sepse çdo person sa do i rritur të jetë, në zemrën e tij ndihet edhe qoftë për një sekondë fëmijë, duke dashur dhe njëherë tjetër të tregoja të shpirtin e bukur fëminor edhe të pafajshëm. Prandaj dhe Luizi me Kiarën kanë dashur të japin pak nga dita e tyre, duke treguar edhe lojrat të cilat mbase mund t'i zbavisin të gjithë ata që i shohin.